Me këtë veprim, Lori Hoxha I vuri pika të mbi me raportin që ka me Arbana Osmanin. Prezantimi ose jo këtë viti I Big Brother VIP Albania nga Arbana Osmani ka shtuar zërat për një kritikë për raportin e saj me drejtuesit e Top Channel, por së fundmi moderatorja në një postim Instagram ku promovoi biznesin e saj më të ri, e si për të dhënë fund thashë themeve për prishjen e raporteve, një nga drejtuesit e televizionit Lori Hoxha ka bërë një postim në Insta Story duke treguar një gotë me emrin dhe logon e biznesit të ri të Arbana Osmani, Banas. Duke treguar se ajo tashmë ndodhet tek biznesi I saj, në qendër të Tiranës në piramidë.